Jemi rikthyer në studio dashurmiq për një arsye shumë të veçantë. Vjen Dorina Ali Meme me një produkt super të ri i cili mundsohet nga Bisi TV. Do të flasim sot për një super ofertë apo? Patjetër, Flori, përshëndetje. Është gjithmonë kënaqësi dhe faleminderit për mikpritjen në këtë studio fantastike. BCTV sot vjen me një produkt vërtet special, ndaj do të kërkoj vëmendjen e të gjithëve, si për femra dhe për meshkuj, sepse do të flasim për shëndetin ton. Do të flasim për një gjumë të rehatshëm. Të gjithë ne e dimë që gjumi është shëruesi i trupit dhe relaksues, por mos harroni se nëse nuk bëhet në mënyrën e duhur dhe në dyshekun e duhur, mund të ketë efekte totalisht negative dhe të kundërta nga ato që un thash. Dhe në fakt Bisi TV ka menduar për të gjithë ne të dashurmiq, duke qenë se gjumi është një nga gjërat që duhet të bëjmë më së miri dhe për të pasur një ditë shumë herë më të mirë dhe për të pasur një trup shumë herë më të shëndetshëm, pasi e dim që po nuk fjet të mirë gjithë kohë ska të na dhëmbë. Patjetër, është shumë e vërtetë, ndaj dhe ne sigurohemi të sjellim gjithmonë markat më të mira të tregut evropian për ju. Rikthejmë sërish markën Blanco Pure, të cilën ju e keni zgjedhur për dyshekun tuaj në vitet e mëparshme, por këtë herë vjen ndryshe sepse vjen në versionin e 2019-s, vjen i ripërmirësuar dhe me specifika të ndryshme. Nuk do të themi më vetëm dyshek aloe vera, nuk do të themi më vetëm dyshek me 5 cm memory foam, por vëmendje, sepse për herë të parë do të themi një dyshek me magnetoterapi dhe me fiar gjendje. Jam e sigurt që po habiteni, jam e sigurt që ju duket e padigjuar dhe ju jap të drejtë sepse janë shpike të 2019-s në fushën e prodhimeve të dyshekëve që vetëm BCTV i sjell. Magnetoterapi, fije, argjendi, jam shumë kurios të di konkretisht specifikat e këtij dysheku, por mbi gjitha do të isha kurios të di edhe çmimin për sa mund ta përfitojmë, duke qenë se janë të lidhura ngushtë, cilësia dhe çmimi. Patjetër që po, kam shumë specifika për të treguar, ka shumë arsye pse nuk duhet të mungoj ky dyshek në shtëpinë tuaj. Por një ndër më të rëndësishmet është patjetër dhe oferta, sepse raporti cilësi dhe ofertë është pikërisht ajo që ne na dallon nga kompanitë e tjera. Në këtë moment, për klientët e rinj apo për klientët ekzistues, ne kemi një super ofertë. Keni dyshekun dopjo ose dyshekun tek në përmasat që ju i dëshironi. Ndryshe nga më parë, nuk i përcaktojmë ne përmasat, por jeni ju ata që me një telefonat i jepni përmasat e dyshekut tuaj dhe ne e sjellim në shtëpi. Dysheku dopjo nga çmimi 799 euro, në këto çaste, vëmendje, vjen për vetëm 35.900 lekë. Gjithashtu fitoni dhurat plot 2 stëk memory foam, ndërsa dysheku tek vjen me një super ofertë gjithashtu nga 399 euro, vetëm në këtë minutazh vjen për 21.900 lek plus një stëk memory foam. Kjo ofertë vlen vetëm në këtë minutazh, kështu që ndërkohë që un kalojmë brapa për të treguar specifikat e këtij dysheku unik të 2019-s, ju ftoj të vazhdoni telefonatat në numrin që ndodhet gjithmonë dhe në pjesën e poshtme. Më lirë se kaq nuk keni përgjetur, kështu që shfrytëzoni rastin në këto 10 minuta në emisionin në shtëpinë tonë për të marrë një super dyshek me cilësi maksimale dhe me çmim shumë interesant. Do më ndjesh u largova nga tavolina, por dua të qëndroj pranë dyshekut për të treguar dhe për të ndarë me ju të gjitha karakteristikat. Tham se për herë të parë vjen një dyshek që është me biomagnetizëm, me elektromagnetizëm, gjithashtu dhe fije argjendi. Të gjitha këto kanë benefitet e tyre. Dyshekut që ndodhet pranë meje është në standardet e përmasave 160 me 190 cm. Mos harroni, në çdo blerje të dyshekut dope ju fitoni automatikisht 2 stëk memory foam 100% në 12 cm lartësi. Ky dyshek ndodhet pranë meje dhe dyshekët e tjerë çfarë do lloj përmase janë plot 21 cm lartësi. Në këto 21 cm lartësi janë 14 cm shtreks poliuremite, që është stresa më e mirë njohur e prodhimit të dyshekëve, të cilat japin atë ndjenjën sikur dysheku është i ndarë në dy pjesë. Pra, është ai rasti që nëse lini një gotë vere në njërin cep të krevatit dhe nga cepi tjetër ju mund të lëvizni sa të dëshironi, gota e verës nuk do të derdhet. Gjithashtu, përveç 14 cm të shtresës kryesore, vin 5 cm memory foam dhe në fund ne do ta hapim dhe zinxhirin për ta treguar. Çfarë është memory foam? Është pikërisht ajo shkuma magjike e cila na dhuron një relaks sikur trupi jon zhytet në dyshek, relaksohet totalisht, përshtatet me përmasat dhe na vjen dysheku sipas përmasave të skeletit ton dhe jo ne sipas dyshekut me sust apo ato të dhimbshme që kemi pasur më parë. Memory foam vjen plot 5 cm dhe unë e them plot krenari, sepse në Shqipëri, Flori, dhe unë ju sfidoj, mund t'i hapni dyshekut tuaj, maksimumi mund të keni deri në 2 cm memory foam. Për herë të parë vjen plot 5 cm memory foam i 2019-s për një relaks të mrekullueshëm. Por nuk kemi mbaruar ende dhe unë e lash qershin mbi tort, ndërkohë që ju vazhdoj t'ju rikujtoj se telefonatat dhe ofertat vazhdojnë vetëm në këtë minutazh. Xhitoni për të përfituar ofertën në përmasat e dyshekut që ju dëshironi. Për ta mbyllur është magjia. Në fund është ky klëv kaq i butë, të cilin unë dhe po e prek për ta treguar, i cili është plot 2 cm, kur më parë nuk kemi parë një klëv kaq të plot dhe të theksuar. Është plot
plot 2 cm dhe është 100% në përmbajtjen e vet me aloe vera. Çfarë do thot aloe vera? Do thot antialergjike, do thot një aromë që nuk do t'i ikë kurrë, do thot freski, do thot jetëgjatësi. Nuk do të keni nevojë të ndryshoni dyshekun tuaj për shkak të aromave apo baktereve që mund të ketë marr. Përveç kësaj, jo vetëm aloe vera, po në klub do të shikoni dhe me sy të lirë, madje nëse kamera mund të më ndihmojë, dallohet fare lehtë dhe fihet argjendit, të cilat janë të gëdhëndura në këtë dyshek. Për herë të parë vjen një dyshek me fije argjendi dhe e sjell BCTPV për ju. Çfarë do thot fije argjendi? Do të thot relaks në trupin tuaj dhe çlirim i fushës elektrostatike. Pra sapo të shtriheni në krevat, do të ndjeni se gjumi vërtet është krijuar për të relaksuar. E për ta mbyllur në klub keni atë më të rëndësishmen që folëm dhe në fillim, magnetoterapin, sepse janë sprucuar fusha biomagnetike, të cilat arrin të lidhen me trupin ton dhe të nxisin qarkullimin e sakt dhe të drejtë gjakut. Një qarkullim i mirë i gjakut do të thot një furnizim i trurit me oksigjen, do të thot një mbushje e gjithë trupit me oksigjen dhe shërim i qelizave. Pa fushë magnetike nuk do të kishte jetë në tokë, por fusha magnetike në kohët e fundit ka filluar të cënohet nga pajiset elektronike që ne kemi në shtëpi. Ndaj ku ka më mirë se sa ti besojmë fushës magnetike që ndodhet në këtë dyshek. Njihet njësi ndër terapitë më të mirë njohura, magnetoterapia ose ndryshe quhet terapia shëruese. Tani keni brenda në dyshekun tuaj ku do të shtriheni, do të shëroheni dhe do të relaksoheni. Po afrohem. Nëse jeni nuk besoni në këtë që thot Dori, mund të klikoni dhe të kuptoni se sa mirë na bën në fusha magnetike në momentin që ne do të flejmë gjumë, po sa mirë na bën edhe bima e aloe verës. Vetëm para pak ditësh ne kemi folur për këtë bimë çudi bërëse, se çfarë i bën ajo organizmit dashur miq, edhe se sa mirë i bën lëkurës mbi gjithë. Kështu që mos hezitoni të bëni tuaj këtë dyshek në këto minuta, në këto 10 minuta në emisionin në shtëpinë tonë dhe ta përfitoni me çmime fantastike. Patjetër, po ju tregoj edhe certifikatën e cila verifikon përmbajtjen 100% aloe verës. Kemi dëgjuar shpesh aloe vera, por nuk e dim se sa përqind ka. Ky dyshek ka plot 100% aloe vera. Ju përsëris edhe një ofertën e cila është për të mos u humbur. Dysheku Dopio në këtë moment e vjen nga 799 euro për vetëm 35.900 lek, plus dyja të dhurat 100% memory foam. Dysheku Tek nga 399 euro në këtë minutazh vjen për 21.900 lek plus një jastëk dhurat memory foam. Ta marr një jastëk që ta shohim çfarë do të thotë memory foam. Është diçka tepër e veçantë sepse jemi zakonisht mësuar të shohim jastëk normal, duket kaq i butë dhe vërtet që komplet qafa juaj dhe koka juaj do të zhytet, duke ju dhuruar një relaks dhe një çlodhje të shtyllës kurrizore, por jo vetëm, sepse po ta Flori mund ta peshosh pak. Shiko sa i rëndë që është, sa i plot që është. Është vërtet shumë i plot. Ndaj, ndërkohë që po shikojmë dhe se si është ndërtuar ky jastëk, unë Flori, meqense dhe ofertën sapo e thash, ju rikujtoj që duhet të telefononi në 0443-14362. Kjo ofertë është tepër e limituar. Tani të ndjekim një video, një material tepër të shkurtër dhe interesant dhe të kthehemi. Sa të shtrihem bak. Gjumi është procesi natyror i shërimit dhe rikuperimit. Kur gjumi ka cilësi, trupi relaksohet dhe prodhimi i qelizave është në nivel ideal. Ju njohim me 5 arsyet pse duhet t'ia besoni gjumin dyshekut Blanco Pure Biomagnetic. Këllëf me magnetoterapi. Për herë të parë në Shqipëri, në përmbajtje të këllëfit do të gjeni biomagnete. Magnetoterapia njihet si proces shërues sepse fusha magnetike që krijohet shëron trupin, e relakson, e rinon atë, duke nxitur qarkullimin e gjakut dhe duke përmirësuar riprodhimin e qelizave. Më shumë gjak, më shumë oksigjen, më shumë rikuperim të qelizave. Gjithashtu, ndihmon në eliminimin e dhimbjeve muskulare. Plot 5 cm Bio Memory Foam. Për herë të parë, shtresa memory vjen në lartësi plot 5 cm dhe ndahet në dy pjesë të ndryshme të dyshekut. Përshtatet tërësisht me formën e trupit tuaj, duke ulur kështu presionin në gjak e duke lejuar lëngjet e trupit të qarkullojnë lirshëm, duke mos shkaktuar presion mbi kapilar. Këllëf me fije argjendi. Fijet e shtuara të argjendit në dyshek ndihmojnë në stabilizimin e temperaturës, ato gjithashtu ndikojnë në çlirimin e energjive elektrostatike. Këllëfi me përmbajtje argjendi ka aftësi antibakteriale dhe parandalon krijimin e aromave të pakëndshme. Këllëf 100% aloe vera me zinxhir 360 gradë, lehtësisht e dallueshme fal aromës dhe butësisë në prekje. Kjo përmbajtje e bën dyshekun antialergjik, antibakterial dhe i udhëron një gjumë të freskët fal vet aerosjes. Plot 14 cm shtres poliuretano, e cila kryon pavarësi në pjesë të ndryshme të dyshekut. Kjo shtres dhuron reati gjatë gjumit dhe aerosje të vazhdueshme, duke bërë shtu dyshekun rezistent për vite të tëra.
Sa të konkretisht të dyshekut. Na i tregu dorimi shumë. Ne shumë kënaqësi. Ne gjithmonë vinë në këtë studio me prova reale për t'ju treguar se çfarë do lloj gjëje që ne themi, çfarë do lloj karakteristike produkteve që ne ju premtojmë janë të vërteta. Po afrohen pranë dyshekut sepse pak më parë ju premtova të gjithë ndjekësve që do t'tregojmë me prova reale se për herë të parë vjen shtresa Memory Foam plot 5 cm. Deri më sot jeni mësuar të shikoni Memory Foam deri në maksimumi 2 ose 3 cm, por shikoni ç'ndodh. Kjo është shtresa, lartësia është 21 cm. Metër, siç e tham dhe pak më parë, dhe kjo është ajo shtresa që do të bëj trupin tuaj të ndihet sikur lundron. Ja tek e kemi, un po e tregoj me provë reale, zhytin e dorës, kështu do të zhytet trupi juaj dhe ja ku është. Rikthehet në formën e mëparshme dhe memorizon totalisht formën e trupit, formën e shtyllës tuaj kurrizore. Kjo është prova më reale që mund t'japim, dallohet me sy të lirë që është plot 5 cm në 21 cm lartësi, pra unë e përsëris është plot 5 cm Memory Foam, që do duroj relaksin e trupit ton. Kaq Memory Foam s'keni pasur në dyshekun tuaj, kështu që mos hezitoni të bëni për veten tuaj ofertën, a e thot Dori tani. Patjetër, e përsëris dhe njëherë ofertën. Nuk duhet ta humbisni këtë ofertë për shkak të çmimit, sepse dysheku Dopio, siç e tham dhe pak më parë, nga 799 euro e fitoni për vetëm 35.900 lekë plus 2 100% Memory Foam dhurat. Ndërkohë që dysheku Tek ju e përfitoni nga 399 euro për vetëm 21.900 lekë plus 1 Memory Foam dhurat. Është ofertë sepse keni dhuratën, keni ulje në çmim që është gati gjysëm për gjysëm në çmim vetëm në këtë minutazh. Kapni telefonin 0443143462 dhe për herë të parë ju po fitoni një dyshek që është 100% aloe vera. Për herë të parë po fitoni një dyshek i cili ka një klëf, siç edhe ju e pat, që hapet 360 gradë me dy pjesë të pavarura, të cilat mund të lahen nga njëra tjetra. Për herë të parë do të keni një dyshek me magnetoterapi, për herë të parë do të keni një dyshek me 5 cm Memory Foam dhe do jeni kaq të lumtur sa Flori me jastukun në dorë. Faleminderit shumë Dori, shpresoj të jeni bërë të zgjuar dhe ta keni bërë për vete ofertën tuaj. Faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit dhe ju miqi që ndruat me emisionin në shtëpinë tonë, vazhdoni të qëndroni në top.